Dhe një vend jo diktatorial, por ju në të shtarake do të kishte zili këtë sjelje ku kërkohet për shpërdorim detyre ministri sepse janë rritur apo nuk janë rritur kalibrat e municioneve. Është licensuar apo nuk është licensuar depoja e armatimit municionit. Si është organizuar dhe kush e ka organizuar transportin e municioneve dhe kush e ka paguar. Duhet ta bëj të qartë që urdhat e ministrit jo vetëm përgatitjen e tyre kanë marrë mendimin e gjithë niveleve ushtarake, por dhe në ekzekutimin e tyre nuk ka pasur asnjë lloj kontestimi. Unë nuk di se si një ministër edhe sot apo dhe dje mund të jap një mendim se çajnë kalibrat sepse nuk është specialist ushtarak. Kushtetuta dhe ligji thotë që ministri civil është njëri politik. Dhe kur mendimi vjen i firmosur nga shefi shtabit përgjithshëm, i cili është këshilltari më i lartë ushtarak, jo vetëm i ministrit, por dhe i kryeministrit dhe i presidentit, unë nuk mendoj që ministri mund të ketë një autoritet tjetër që mund ta pyes vetvetiu se ka mirë apo se ka mirë shefi shtabit përgjithshëm.